Zmar, aš pe... a unde bine pietie? Po, pat, jesi mos bështi pietie, po zbreti pietie, si mos bështi pietie. A të her, pietie ime është kjo. Qëpar janë këto hekurat këtu? O, Zmar, nga që në qofë se ke kuptu? Qa kanë ngrënë, kur të kanë gjizur, më, qa kanë ngrënë, më, qa kanë ngrënë, më. Aja, ma, i sekonti për erë tja, lesh, i sekonti a shpjegoj. Jemi në burgë, shpjegoj, ta janë dy shokët e mi, kanë era mrena, në qofë se e shef. Ua! Jemi në burgë, më shpjegoj. Në burgë? Po. Se mërë, kur në kapën neve? Nuk ju kanë kapër juve, më, zonjë. Zonjë Shana, nuk ju kanë kapër juve, ju jeni jashtë, ne jemi brënda. Jashtë, e kuptojnë ndryshimin midis jashtë dhe brënda, s'ke nga ta kuptoshe, shikë këtë dashur, po nejse.